Mirëmbroma, mirëmbroma të gjithëve. Mirë se keni ardhur në këtë javë të re, në këtë muaj të ri dhe me këta tinguj kaq të bukur muzikor të Lambert Organxhi. Mirëmbroma Lambert. Mirëmbroma, bëra një fillim këngë instrumentale franceze, Padam Padam, fishuar. Franceze, pas ke nisur me një muzikë klasike. Besoj se në shijet e të ftuarit që kemi. Pra muzikë klasike, por të ndërthurur me pak sportivitet brenda. Pikërisht sepse personazhi mbrëmjes së sotme është futbolist, trajner, kapiten, opinionist, sipërmarrës, sa e sa emërtime. Megjithatë, u ta pyes personalisht vetë se cila nga këto e identifikon më së miri. Shkojmë bashkë me Redi Jupin, me mbroma, mirë se erdhe Redi. Mbroma. Nga këto që përmenda, a ke një emër që ti ndihesh më mirë, të pëlqen më shumë kur të identifikojnë si futbolist? Më parë ju falenderoj për ftesën, për hyrjen shumë të rëndësishme të Lambertit, më futi në emocionet të veçante. E kishte gjetur, domethënë. Në fakt nuk është shumë mirë kur futesh në emocione në emisione, se mundohem të jem racional, sepse thua edhe gjëra të cilat pendohesh pas kur i thua. Tani në confidence nuk e se si mund të shpëtosh kaq racional, ë? Atëre, un vetëm futboll kam bërë në jetën time. Do thënë, kam luajtur, kam studiuar, kam trajnuar, e kam observuar, po themi, do thënë, dhe të gjitha këto pasaj... Të emërtimet pasaj që mbi vendosë. Të gjitha këto pasaj i kam bashkuar të futbol i padur, pra të klubit e kompleksi që kam hapur. Por nuk është e ndryshojnë ato nga njëra tjetra. Pra futbol nga le thelbi i gjës time. Dhe o ta nisim nga thelbi i kësaj gjës tënde që the, të futbolit, në hershmëri, në fëmijëri, çfarë moshe ke qenë kur, si thua, ke prekur topin dhe ke kuptuar që po, ke pasion futbolin? Në fakt, 6 vjeç kështu me ato ekipet e fëmijëve të shtëpisë pionierëve që kanë qenë këtu të Pallatit Pionierëve. Por mendoj që, do të thënë, memoria thonë që mbas 4 vjeç, do të thënë, vjen një moshë tani që të bën retrospektiv, fillon mendon dhe mediton dhe për ato momente të para. Unë mendoj që do kem luajtur shumë herë në shtëpi, sepse që ndeshjet e para, do të thënë, dija të manovroja me topin, kështu që patjetër që kam pasur orë pune nëpër shtëpi me top. Po nuk është se kujton këto momentet që babit ka marrë për dorë dhe të ka çuar në një stadium, për shembull. Në fakt më ka marrë, e mbaj mend atë, më ka marrë. Baba im ka lindur në Vlorë, është gjirokastrit me origjinë, por është lindur në Vlorë, ka pasur një histori familjare që gjatë luftës janë transferuar sepse gjyshi ishte drejtori i seksionit të arsimit, por muhabeti gjatë i familjes. Dhe ai, duke qenë se pjesa më e madhe të jetës së tij, domethënë pjesa e rëndësishme të formimit e ka kaluar në Vlorë, dhe ishte tifoz në Flamurtarin dhe më ka çuar të shikoj në stadium Flamurtari Vismut Aue. Ka qenë një ndeshje shumë e famshme për Kupën UEFA. Në cilën Flamurtari, do të thënë, ishte një skuadër shumë e mirë, atëherë ishte ai Flamurtari famshëm që luante me Barcelonën, luante me këto ekipe të mëdha që bënte krenarin e Shqipërisë tërë. Kështu që i mbaj mend shumë mirë. Ka qenë përgjithsisht vëmendja jote tek futbolli apo edhe mësimet kishin rëndësi në atë periudhë? Në fakt, un kam qenë mirë në shkollë. Kam qenë shumë mirë. Në të gjitha, do të thënë, jo si atëherë që filloi mim fillore dhe pastaj ndaloj hapin gjimnazë. Të gjitha hapat, tërgjetare, gjimnazë. E kisha fakt dhe përgjegjësi ti me pak, po edhe kujdesi familjes. E kishim me të dyrim në, do thënë, pjesa me madhe e brezit tim, kishim të dyrim shumë madhe që, do thënë, shkolla ishe me pa tjetër. Por futbolin pasaj kisha thirrje të brëndshme, do thënë, kisha shumë fort. Pra, të themin që prindrit insistonin që ti të isha një nxënës shëmbullor, por ta nxisnin edhe sportin një kohësisht? Nuk janë futur shumë të pjesa sportit prindrit. Do të thënë, ata e dini që unë kisha pasion shumë të madh. Mbas ata duke parë që unë kisha pasion aq të madh sa e kisha dhe nuk mund të hyrë sepse nuk kishte nevojë se çfarë do. Pra nuk t'u bën pengesë, të themi. Ka pasur momente në të cilat ato oscilacionet e shkollës, vitin 90, unë kam qenë vit të tretë gjimnaz. Dilnim në për demonstrata atëherë, nuk shkonim shumë sim, po themi. Dorëzonim regjimin. Ishim pjesë, a? Edhe sigurisht. Dhe ajo, do të thënë, pjesa e rënjes së mësimeve, pasi që ndikoi edhe te kjo, por nuk na ka ndryshuar. Po jo vetëm mua, të gjithë brezit tonë, ne prindit atëre, do të thënë. Pra rënja e notave, themi, nuk është se ishte domosdoshmërisht nga sporti, por ishte periudha aty. Tjil... Po sporti ishte tani ata ashtu mendojnë atëre, ka pasur pak informacion, ne, por është e vërtetuar, do të thënë, shkencërisht që fëmijët që merren me sport kanë rezultate më të mira mësime, po kjo është temë tjetër.
Ndalim pak se ti përmënde vitet 90, ke qënë adoleshen në atë periudhë, si ke përjetuar? Unë kam pasur shpin me vjetër, shpin e prinderve të rrugë ambasadove në mbrapa. Në mbrapa ambasadës kineze, e është lagje ime e vjetër ku jam rritur. Dhe atëherë ka qenë koha ambasadave, dhe më thënë, dhe ka qenë gjare të vrushme, gjare shumë të rëndësishme dhe shumë të mëdha për Shqipërinë, që mbase do duhen dhe pak dhe shumë vite që të asimilohen të mamë. Dhe neve na shenjuar rinia, po themi adoleshenca dhe rinia nga gjithë ato ngjarje. Ne shikonim njerëz që hynë në ambasadë, neve ishim vetë gati për të futur, po nuk e mendonim se si këta nga atje mund të shkonin atje ku duhet shkonin, dhe kuptonim pak, nuk është se kuptonim shumë. Unë kam qenë 15 vjeç në atë moment. Në fakt duhet kisha kuptuar çik më tepër se ç'duhet, po pak informacion kishim. Kjo të kishte shërbyer për të ikur edhe ti? Dhe jo, baba im ka qenë një funksionar i lartë, po themi, në regjimin e asaj kohe, ka qenë një mekanik, do thënë, a i na fliste neve, shpesh, na tregonte se qëfar ndodhë, do thënë, qëfar ishe i regjim, e tiri, na tregonte në shpi, do thënë, por nuk na ka shtyrë asë njerë që neve të hiknim dhe të bënim, madhe kishe kujdes që të ishim afër. Dëshira ishte e gjithë brezit. Sidomos të rinj. Por duaj pak guxim në atë kohë. Mbase po të isha disa vite më e madh, jo ai se isha 15 vjeç, po të isha do të thon 18-20 vjeç, mbase edhe mund të kishe ikur. Po si e mendon sot, ka qenë më mirë për ty që ke qëndruar? Po patjetër. Tani emigracionet janë do thënë, i kam bërë vënde dhe stres, në ato vënde dhe stresat, po themi, në nevoj, stresat cilat, po themi, nuk kanë gjetur vetën e tyre. Tare, ti kësh nga vëndi jot, duke qenë, po themi, duke pasur një status saktuar, apo, nuk po flasë, unë isha 15 vjeç atëherë, po, do thënë, nga Shqipëria kanë ikur intelektual, nuk kanë ikur njerëz, ka rrjedhur truri, po themi. Po për ty, temi ka qenë një periudhë e mirë më pas, sepse fillove që të formoheshe si futbolist, të bëje emër. Atë besoj atyre ka qenë dhe ai momenti kur ke kuptuar që ishe futbolist dhe sigurisht ato thirrjet në stadiume, Redi, Jupi, për shembull, jo, nga ndër të Tiranë ndjesire. Unë është e çuditshme, domethënë pasioni im për futbollin ka qenë shumë i madh, po jo me ambicien që unë të bëhesha lojtari i madh apo kujt diun, nuk kam pasur kur të ambicie. Do të thonë, unë kur kam qenë fëmijë, unë kam qenë me Dinamo, me ata jam rritur. Dhe ne na çonin stadium për të, do të thonë, kapnim topat, ishin fëmijë të topave, do kur luanin këto ekipe të mëdha, Demollar, nuk kisha hidhur për shembull. Dinamo e madhe dhe bukur atëshme. Ëndra ime ishte të luajë një herë në stadium. Të futesh një herë, neve na fusën në pushim të ndeshjes, që bënim një çerekore të me njëri tjetrin, 15 minuta. Ishte magjike, do ne flinim te ai bari, na dukej një ëndër. Ëndra ime ajo ishte të luajë aty. Pastaj arritë të luajë jo një herë, po me qindra herë, po themi. Pra, e realizove atë ëndër dhe pastaj filluan disi këto ambicie pastaj? Kur thon si është ajo prallë vjetë, punua tokën mbi tani mbillin i thash. Kështu që arrita deri atje, pastaj vazhdova ta, do thon me Dinamon, me skuadrën e zemrës. Me Dinamon, do kam bërë disa lëvizje. Unë nga Dinamo, sepse shikoj shpesh tani që lojtarët e ndrojnë fanellën e tyre për hiç gjë, domethënë. Unë Dinamo në kam ndruar dy herë, por herën e parë kur ika në 95, në ika të Partizani, Dinamo atëherë ishe ekipi Ministrisë Brëndshme. Ishe unë merja rogë sa një punojës policie, do të thënë, pa dashur të... Do të thënë, rogë atë të ishin, sepse ne ashtu paguheshin. Ndërko që Partizani që unë shkova atëherë, paguhe me mira dolar, do të thënë, në atë kohë. Ja, ke bërë një lëvizje nga ana financiare, por ishte e volitshme, në sensin kishte një... Jo, se edhe financiarisht nuk është se të zgjidhte gjë, nuk është se të zgjidhte në gjë të madhe, po themi, nuk është se ishin miliona dollarë, do. Por ama, ishin një ekip më organizuar atëre Partizani, do të thënë, unë po shkoja në një ekip më të mirë, do të thënë, që patjetër dhe pagesa. Dhe herën e dytë kur shkova, kam shkuar nga Dinamo ke Tirana, kam shkuar se më tha presidenti Dinamos, Tirana kishte 2-3 vjetë që mi jepte 3 fishin, 4 fishin rogës njëve dhe Dinamo, dhe më tha Redi, shkota se këtu mbaroj, thë. Do thë, nuk do vazhdojnë të maj projekt, do më thë, mbaruan parat, gjëra dhe problematikat e kohës, më për i të ndrojë klubin këshu, do më thë, si që ndrojnë këta për 200 dolar më tërë, do më thë, zbëj fjallë. Po, këto ndryshimet si i e përshtatur, letëshëm, ka në një paktën përsa i përket trenerve, teknikaliteteve të tyre, shok të skuadrës? Unë kam ndryshuar shumë trajnerë, po them,
karier, pa tjetër që janë disa nga ata, të gjithë kanë shenjë dhe dorë në formimin e çdo lojtari, pra gjithë trenerët që i kalojnë. Por pa tjetër që disa janë më të rëndësishme, se kalojnë më tepër periudhë kohë, të qëllojnë të përkojnë në një moment të caktuar të karierës tënde dhe bëhen të rëndësishme do apo s'do ti. Për ty kush ka shënuar më shumë? Po tani trajnerët unë për shumë këtë moshat ka qenë një Artur Krantia. Mm-hmm. Ai më mori në shkollë, më rekrutoi, ai më mori nga Dinamo, nga Partizani, më çoi ke Dinamo, isha me fëmijët e Partizanit të Veglit. Do të ka pas një dorë shumë të rëndësishme. Ka qenë Faruk Sejdini që te Dinamo në ekip parë me atë kanë filluar, madje ka qenë edhe Neptun Bajko që më mori në ekip parë Dinamos dhe për herë parë në ekipin kombëtar ai më ka marrë. Pra këta kanë qenë ata që në fillesat e mia të rëndësishme. Pastaj patjetër që ka pasur trajner në ekipet që kanë luajtur në Turqi apo në Kroaci etj. Po pra dua të dalim pak të ke luajtur edhe jashtë, sigurisht ndryshonte edhe mënyra e përjetuarit tënde personale, po. Se si ishte të përshtatesh me një ekip të huaj. Pjesa më e rëndësishme, po themi, e karrierës time ka qenë në Turqi. Mm-hmm. Kam luajtur rreth 4 vjet në Turqi. Unë kam luajtur në një klub, Diyarbakir Spor. Po. Ky klub është në Kurdistan, është kryeqendra e Kurdistanit. Dhe është diku në kufi me Sirin dhe me Irakun. Unë kam qenë në vitet 2002-2006. Mm-hmm. Dhe ka qenë 2003-2007, fal. Atëherë ka qenë dhe lufta e Irakut, ka qenë, do të thonë ai, ai qenë periudha e zjarrit, që një aeroport në cilin që baza amerikane që të gjithë sulmet, do të themi për në Irak nisi që kanë ndej, do të thonë ata vetë kishin problematika me Turqinë, domethënë ishte vend problematik, por ama, domethënë ai qytet ishte me 2 milionë gjysmë banor dhe atë ekip kishte. Dhe ata po të donin, aty ishte mbreti çdo gjë. Dhe unë vitin e parë në Turqi kam bërë një sezon shumë të mirë, është sezoni më i mirë i jetës time dhe më kërkonin shumë ekipe të tjera. Po vetëm se do të mënyra se si më pritën, si më trajtonin, domethënë se çfarë rëndësie kisha unë për ata dhe nuk e ndrova 4 vjet ekipin, aty luajta 4 vjet derisa ekipi pas e ran në të dytën. Ranë në kategorinë dytë dhe nuk lejoheshin të huaj, domethënë që pastaj u ktheva në Shqipëri. Dhe pastaj u ktheva në Shqipëri. U ktheva në Shqipëri, po. Në 2000. E vazhdove edhe këtu mëtej pastaj karrierën. Unë në Shqipëri ku erdha me Dinamo prap, patjetër se aty e kisha kokën, po. Dhe nuk ekipi ishte në ujra jo të mira atëherë. Nuk e gjetë në të njëjtën, në të njëjtat kushte që ishte dikur kur ti e lë atë temë kishe lëvizur. Kishte ndryshuar komplet ajo. Mm-hmm. Kishte ndryshuar, po themi, edhe fizionomia e skuadrës dhe financat dhe kujdesi, do të thënë, ishte në një moment pak më të vështirë. Dhe më desh nga tetori, do unë edhe shtator, nga tetori deri në qershor unë të bëj edhe lojtarin e trajnerin. Pra ishte lojtar trajner në të... Pra, kjo e trajnerit erdhi rastësi të themi, apo e kishe kërkuar, e kishe menduar në përpara? Jo, unë nuk e kisha me qe fare dhe asë me ndoje fare. Unë atë ko isha po bëja edhe shkollimin e lartë, po bëja fakultet në dytë juridikut. Do thëmë, isha këtyre nga Turqia, isha pak i lodhë, po themi nga... Do thëmë, dhe dohet të merja një periud për vetën dhe këshu. Ndërko që presidentet Dinamos, unë i kisha miqë atëre, se ishën dy, i kisha shumë miq, domethënë arreti kështu do ta bësh. I thash nuk e bëj dot se s'kam kohë. Neve tha s'kemi asnjë variant tjetër, tha. E kishin ndar mendin ata, kupton? Mm-hmm. E kishin ndar mendin. Po mirë, po e provoj mirë. No, po ka qenë periudhë shumë e lodhshme dhe shumë stresuese, domethënë tani më dukej mua nga brenda sepse ishin disa përgjegjësi në të njëjtën kohë. Nuk e shkollaj. Sa vjeç ishe? Unë isha 32 vjeç atëherë. Isha po të rinjt që vinin, ndryshonin krahasuar me ju, kishin ata po pasionin, themi që keni pasur ju për futbollin. Po dëgjoj, unë mendoj që, do të thonë, kohët ndryshojnë. Sigurisht. Kohët ndryshojnë dhe ka disa fusha, do të thonë, ose disa aspekte jetës që mbase nuk janë më mirë se ç'kan qenë, por në përgjithësi, po ta marrësh globale, patjetër që bota dhe gjërat janë më mirë se ç'kan qenë. As diskutojmë. Neve kemi nostalgjinë për brezat, për kohën e kaluar etj. Gjithmonë ne mendojmë që lojtarë si neve nuk ka pasur, ata brezit përpara ne shtojnë që si neve nuk ka pasur. Por unë mendoj që gjërat përmirësohen, ndryshon specifika, tani nuk janë më lojtarë që luajnë në rrugë. Që të kenë teknikën bazë, si që kishim neve, aq të mirë dhe aq të fortë, por janë fizikisht më mirë, do të thonë janë më të fortë, më ndërisht, po themi, janë më të përgatitur nga anë tjera dhe për këtë askë kjo nuk diskutohet fare. Ti në këtë periudhë u ktheve nga Turqia, patë edhe njohje shumë të bukur. Po. Ajo njohje që pastaj në jetën tënde dhe solli tre fëmijë. Ke njohur Vivian? Po. Ka qenë si një rastësi.
po, po, një udhtim, ishim në dërmi, era parë që unë bëja pushimin në gusht. Unë kisha bërë dhe operacion kavilën, isha rikuperim, atëherë isha gati duke lënë futbollin, sa kisha mbaruar të pjesën e periudhës si trajner lojtar, po mora ato pushimet e mia. Dhe që një njohje kështu fatlume në rastishme, unë as po kërkoja, dikë as kisha në mend të, po themi, por nga njerë, kur ndodhin këto gjërat e mira, gjërat e dura ndodhin atëherë kur si pret, kështu është. Deri në ato momente kishe menduar veten se thon përgjithsisht që sportistët lidhen me vajza showbizi ose me sportit? Unë nuk është se kam pasur ndonjë lidhje kështu me vajza showbizi, po themi, që të kem pasur një lidhje të gjatë dhe të qëndrueshme. Nuk është se më bën një përshtypje shumë të madhe, domethënë as tani as atëherë, dhe respektoj patjetër gjithë secilin për punën që dhe profesionin që bën, domethënë. Nuk është se gjuaja ka dorë caktuar. Po pra, se duhet të kuptoj, domethënë, kush ishte veçantia e Vivit. Jo, Vivi është një vajzë shumë e thjeshtë, domethënë, shumë e thjeshtë dhe shumë pozitive, domethënë. Edhe domethënë pozitiviteti, thjeshtësia, përveç ato cilësive të tjera, po këto ishin fizike, nuk e çfarë i thua. Po, këto ishin ato që më goditën më tepër, domethënë. Po edhe mos kanë qenë këto fare, domethënë thjeshta ta dha edhe kaq, e kupton? Pastaj e dha, erdhi dhe fëmia, edhe erdhi shumë shpejt ideja. Po neve shumë pak, domethënë, atë diskutoj ndonjëherë, domethënë, ne shumë pak kemi ndënjur bashkë sepse neve sa u njohëm, domethënë, u martuam shpejt për 5-6 muaj, domethënë, lindi Parisi në tetor, ne u njohëm shtator, domethënë, për 10-11 muaj lindi Parisi, pastaj pra, ka qenë një kohë jo e thjeshtë për ty, ëndryshoi. Jo, ka qenë intensive shumë. O lënia e sportit shumë, do të thënë, është një problem psikologjik shumë i madh për çdo profesionist. Po jo vetëm lënia e sportit, mesa e ke vënë që asnjëri s'le asgjë, do të thënë, në kuptimin e asaj e kanë shumë vështirë të shkëputen nga gjërat. Do të thënë, sidomos për një futbollist profesionist, do të thënë, e vetme gjë që ka bër, ajo ka qenë. Sepse ne njerëzit kujtojnë se sportistët, po themi, e njohur, nuk shkëputen dot nga fama e tyre, po themi, ose nga, do të thonë, çfarë fame kishim neve këtu, do të thonë, është shumë relative, po flas për ata atje. Ata nuk shkëputen dot nga mënyra e jetës. Përditshmëria që ata. Përditshmëria, nga balanca që ti jep. Do të jetuar në mënyrë caktuar, balanca që ti jep, po themi, atë pastaj se i ngelesh si peshku pa ujë, do nuk di më si të hash, nuk di më si të flesh, nuk di më si të dishesh. Pra, të themi që ke një farë krizë edhe për ty shkëputja nga... Është për të gjithë, madje në botë tani i trajtojnë me psikolog, po themi, nuk po themi jetë shmandur, po... Jo, ka nevojë se cili për të kaluar këto fazë. Për të kaluar sa më letë, sa më smooth, do të kalojnë në këtë fazën tjetër. Unë pata shumë impenjime, do kreo familje, erdhën fëmijët e tjerë e tjerë dhe shumë pak e ndjeva. Unë base tani të filloj që të meditoj për atë kohën kur e lashe. S'ke filluar akoma ta mendosh, që jem mirë. Jo, dërë dhe njësë. Erdi Parisi, ajo ka lindur në Francë. Po, në Francë. Në Paris, pasaj pasuan shpetë të themi edhe dy fëmijët e tjerë. Po, Jakobi është i dytë dhe Elioti. Parisi lindi në Franca shu ishin rrethanat në atë moment, do thënë, ne u gjendëm atje, pasaj edhe këta të tjerët për... Inerci? Për inerci, për... Ne të gjithë, ne jemi shqiptarë të mirë dhe votës në kuptimin e asaj, ne dhe mendojmë të një se si t'i shkollojnë fëmijët jashtë, do thënë, si të gjithë, mund të jemi të hapur dhe kjo. Edhe pse vjeri mjek dhe ne kemi më të mirin këtu në Shqipëri. Po, ne jemi të hapur dhe kjo, neve këtë mendojmë, një shkollim të mirë, do thënë, është objektiv dhe lindja atje, atyre mund t'i letësoj shkollimin të mesme apo të lartë nesër pas nesër në Francë. Kjo ishte një plan, kjo ishte, nuk është se e morëm atë, se ne kemi mjek shumë të mirë, se lindja është proces i thjeshtë, relativisht i thjeshtë, po themi. Nuk e pse të marrësh rrugën deri në Francë për ta bërë, po kjo ka qenë arsye. Por që jeta jote ndryshoi, do të thonë, u shtuam pjesëtar në familje. Ti deri në këto momente dua të kuptoj si sportist, ke qenë më tepër për atë pjesën e talentit apo edhe përditshmëria, mënyra se si stërvitesh e kishte dhe ajo rolin e vet? Unë mendoj që pavarësisht se çfarë mendoj në atë kohë, unë mendoj që bëja një jetë rregullt, bëja një jetë relativisht të rregullt, do të thonë kisha regjim të mirë, do të thonë me ushqimin e dur. Sa orë stërvitesh në ditë? Por dëgjoj, unë mbosha 23 deri 27 para se shkoja në Turqi. Unë jam stërvitur edhe nga 2-3 seanca stërvitore në ditë, do të thonë. Do të ja vura objektiv vetes. Deri në moshën 23, do të thonë unë eca me atë që më kishte dhënë Zoti, po të me talentin, por nuk mjaftonte.
nuk mjaftonte për të bërë asgjë, nuk mjaftonte as për të luajtur mirë në Superligën tonë. Dhe këtë e kuptova pak vonë. Dhe pasaj ju futa punës, po themi të profesionit, në mënyrë shumë rigoroze. Do thënë me ushqimin, me regjimin, me stërvitshmërinë. Kisha personal trainer atë kohë që e pa me ndushme, që ka shumë rëndësi dhe i në formimin tim dhe në jetën time. Dhe, por ama, do thënë kisha bërë gabime dhe 23 vjeç në kuptimin e menaxhimit të vetës dhe të gjërave. Dhe ai i madhi nuk është se ti jep gjëra atë kur do ti. Dhe më tha prit një ca kohë, më lat prisja një 4 vjet, që më doli shku më mirë, po themi në kuptimin e të bërë gjëra dhe pasaj më doli ky variant i Turqisë, më doli një kontratë me një ekip shumë të mirë. Për nivelin që un mund të arrije, më kupton. Po edhe financiarisht, po edhe profesionalisht, është shumë gjëra të tjera, domethënë pra që pjesë e realizimit, pjesë e rëndësishme. Po un dua të ndalem pak tek ato momentet e para kur kujton debutimin e parë në kampionatin shqiptar, për shembull. Ka qenë një ndeshje me Kavajin. Mm-hmm. Në Kavaj është era e parë që un luajta me Dinamo aty. E mbaj mend shumë mirë që pak si fusha jo shumë e mirë, domethënë e pak e dëmtuar si fush në atë kohë, eufemizm ta thuash atë sepse. Edhe ne kemi barazuar 1-1 atje. Po ishte një ndeshje relativisht e mirë dhe ekipi, domethënë, po edhe imja, unë luaj me një qep, me një pasion, domethënë kur e kujtoj tani më. Ti ke qenë mesfushor? Mesfushor, po mesfushor që. Numrin kë ke pas? Numrin 8, po. 8, po. 8 është numri me fat pak. Po, mbasi u zhvillua kjo ndeshje parë, cili ishte ai emocioni që ti more mbasaj, si çaj the vetes? Unë kisha shumë vështirë, domethënë, ta thash që unë kisha pasion shumë të madh futbollin dhe nuk kisha shumë racional në kuptimin e gjërave. Pra luaja ndeshjen e parë, por nuk e dija si kisha luajtur, çfarë kisha bërë, domethënë. E shikoja nga reagimi i atyre çunave të kishin pak më të mëdhenj se unë që kisha shok një ca çuna më të mëdhenj në ekip. Domethënë që më komplimentonin me shikime, me sjellje, do të them, po nuk usëm thonë gjë. Pastaj kam bërë një ndeshje kemi bërë një ndeshje flamurtare në stadium Dinamo. Që stadiumi, mm-hmm, ishte stadiumi jonë, si aty bënë shumë disa ndeshjeve. Dhe aty bëra një ndeshje shumë mirë. E kuptova dhe vetë pas dhe i honor më brapa, domthonjë që gazetarët, çunat e ekipit, një specialist i kohës, domthonjë tha që më pëlqeu shumë më tej, atë nuk transmetoheshin ndeshjet. Atë ishin në radio, së ndeshja me javës të transmitohet, dhe më thonë. Mi, pasa ishin komtarët, po, ti kujton dhe thirin po, komtarët. Pa tjetër, po kjo, do thonë, aty fillova të kuptoj që mund të bëja gjëra të mija, se dhe në atë moment nuk isha shumë koshente dhe ku mund të arrije. Po kështu bashkëpunëtor ke qënë me kolegët, me shokët? Po, do thonë, unë... Pason të redi. Po, unë isha letar që shërbe. Në qëse ka një, se tani shikyr, unë jam 28 po shkoj, unë ka 16 vjet nga futbolli luajtur. Kështu që në këtë moment jam më mirë, vazhdon ende me sportin. Jo, në kuptimin, jo. Si futbollist. Në futbollin e luajtur dhe kur ke një distancë të tillë, do mund të bësh një analizë më të mirë të vetes, sepse sapo ke lënë futbollin nuk e bën dot analizën. Na vërtet. Do thonë, një gjë që më pëlqente, do thonë nga futbolli që luaja, nga futbolli që luaja, ti lëm të tjerat, ishte që do thonë përmirësoja lojën e lojtarëve rreth meje. Pra isha shumë bashkëpunus, po themi, pra shërbeja mirë, do thënë, isha lojtar për skuadrën. Po. Nuk është se mendoja shumë për gjërat e mia. Për egon personale po, që të bëje ti. Pra përmirësoja lojën dhe kjo më pëlqente dhe tani kur e mendoj, po themi që unë pata fatin që të luaj me lojtar të mirë, se luaj në skuadra të mira, e kupton? Por që të përmirësoja lojën atyre, domethënë ka qenë një kënaqësi shumë e madhe. Më vonë ke menduar që pse kam për gjithë këtë, ndoshta emrat të tjerë janë shpërfaqur. Ishte pjesë e personalitetit dhe karakterit tim e mënyrës se si luaja. Për shkakun bëja shumë pak gola në një sezon. Do të thonë 3-4 gola maksimumi, do të kaq bëja unë në një sezon. Po shërbeja shumë. Do shërbeja shumë e kisha shumë kënaqësi pjesën e shërbyrjes siç duhet, do të thonë. Mbas edhe atë ditë të bëja më mirë, se edhe kjo është. Edhe kjo është. Ndoshta ambicia dhe qëllimi i një sportisti nuk duhet të jetë domosdoshmërisht që të bëja një gol. Atere, kjo është ideja që do të them një episod nga një që më është bërë mësim jete. Kam qenë Kroaci, kam qenë 21 vjeç. Mm-hmm. Dhe kishte lojtar shumë të mirë në skuadër, një sloven, Cimerotić. Është nga talentet më të mëdha që un kam parë nga afër. Kam parë lojtar, po ai ishte fenomen. Dhe nuk e fusë këtë trajneri që kishim atje. Ai që ekip shumë i mirë, un luaj me Rijekën, që ekip shumë i fortë, shumë i mirë. Po
do të thonë, kjo kemi mirë nga gjithë, a i nuk e fuste. Dhe kap një trajneri dhe më edhishëm që parë ma biti, thjellësia e ti, dhe do të thonë, mënyra filozofike se si u përballë me trajnerin, i tha, jo, unë duhet luaj, dhe. Tha, ku të luash, ekipi po fiton, të kështë 10 neshe resht, vetëm fitore ekipi. Ku të luash, i tha, ekipi po luan shumë, këtë heqë, tha. Bëj qatë duash, të bëjmë e 12, pra, ai nuk kishte, ai nuk qenë rival, do të thonë, siç e kemi neve rëndom, a diçka i hiqte ti, do të më fut mua, më kupton? Pra bëhem me 12, më është puna jote, unë duhet luaj, ç'më duhet mua se si e qyshe tek gjë e tjetër, do të thonë. Dhe disa unë dëgjova, do të thonë, më sillej mendi gjithë natën, po mëson mend vetëm atë natë, mëson mend gjithë jetën pastaj. Në mënyrë se si e shikonte ai, do të thonë, mos përballjen direkt me tjetrin, por ta shikosh në mënyrë globale, po. Ti kujton thirrjen kombëtare shqiptare. Në parë në kombëtare, më ka thritur ka qenë Neptun Bajko, trajneri kombëtares. Neptuni më mori edhe ke para Dinamos. Po kishte një debules, sepse unë isha shumë i rishit, 19 vjeç atëherë, 20 vjeç. Dhe ka qenë rast unik, sepse neve kishim vetëm një lojtar atje, ka qenë Edmond Dalipi, lojtar shumë i mirë nga Lushnja, luante me Dinamon, ai ke pjesë kombëtare stabil. Dhe ne, kur na vinin thirrjet e kombëtares, trajneri lexonte, Edmond Dalipi, sa ai ishte nga Dinamo atëherë me kombëtare. Tani Faruku, që ishte trajneri im, edhe më simpatizonte, do më, no. Edhe tha, tani çuna tha në fund se sevis do ju komunikoj të thirrjet e ekipit kombëtar. Unika se mendove se Dalipi që merr gjithmonë, dhe un duke ikur me një nga ta shokët me dorën qafë, ande kam dhe tani do që kam kontakt me ta. Tha, Edmond Dalipi redi ju bëj. Dhe ora tha, çfarë do të s'ka mundësi të shumë, këtheva kokën, a e pash një tjeshur të farruve dhe unë një aprovim, dhe më thënë. Po ka qenë shumë e çuditshme, pra ta marrësh, se nuk janë gjëra që ndodhin rëndom të në jo në Shqipëri, po, sepse bëheshin njoftimet më pashme, u këtonë të si ndodhin këto. Ajo erdi me një njoftim me letër, ke marrë jemi në ekip kombëtar. Pasaj grumullimi atje, do të thonë në hera e parë, se kombëtari është magji shumë e madhe, do të thonë, është shumë moment shumë i rëndësishëm për çdo futbollist. Një magji që ti e ke prekur, ëh, është fat, domethënë kur e mendon. Fat shumë i madh. Un me ekipin kombëtar duhet të kem rreth 20 ca ndeshje, domethënë pak a shumë. Nuk është se, domethënë kam shkëlqyer ose të bëj shumë ndeshje apo ndeshje të mëdha, domethënë. Madje është një nga pengjet, po një nga, po themi, një nga për shumë kritika që i bëj vetë, që në base du të isha shprehur më mirë, në mënyrë që të luaj më mirë, të luaj më shumë, etj, etj, po, ashtu ishte momenti. Që kishte këtë aftësim për të shprehur, si futbolist në atë periud? Dhe jo, ka pasur, është specifike puna e ekipit kombëtar. Ka pasur lojtar shumë të mirë, që luanin shumë, ishte futbolist shumë talentuar në kampionatin tonë, dhe të cilët nuk arrin të shprehen siç duhet me ekipin kombëtar. Është pak specifik, nuk është shumë kollaj nga njerë. Ai do thua se ai ditë luan më edhe këtu dhe atje, po nuk është një çështë aq e thjeshtë, është pak e komplikuar. Pastaj kur isha në moshën më të kaluar, domthonjë që isha në Turqi, isha i konfirmuar 28-29 vjeç, kam bërë një 10-11 ndeshje rresht. Ato ishin ndeshje pastaj që me Brigelin, në cilin u paraqita relativisht mirë, domethënë. Të paktën e kam ezauruar dhe kështu si peng të vetës. Ne do ta vazhdojmë sërish të bisedë, po më një herë mbas një hapësire të shkurtër publicitare. Mos u largoni, pas pak kthehemi.
A të qoj Lamberti ndo një tjetër nostalgji si fillim? E kakt apsi, nuk e që të thuash. Ishin Kolona Zanore të? Kolona Zanore, dua e emrin tënd, film nga filmi dua e emrin tënd. Unë ka pas falen të shijoj, do në disa herë, po është gjithdo herë kënaqësi e madhe. A do e emrin tënd të Redi Jupi, sa e dëgjon nga tjerët, ose në stadion kërë e thrisnin Redi Jupi? E doje më fort të emrin në ato momente, ishin ato emocione të rënqese. Kënaqësi e madhe, unë kam luajtur me Dinamon. Dinamo nuk është kishin një tifozlik shumë të madhe në numër, ka pak tifoz, por në 2200 që ne kemi dalë kampion, stadiumi ishe shumë shpesh i mbushur, shumë shpesh. Dhe, do thënë, unë fakt isha, dhe kur luajt e tërë, isha në qikë më mediatikës e të tjere, po themi. Po dhe kur shkojnë në përndeshje të jashtë, do thënë, merë shumë të shara, personalisht. Do thënë, dhe pra, kisha këtë benefit në ndeshje të brënda që tifozë dhe mi, do më thënë, ma përmënd e emri për mirë, po themi, po edhe ndi ma përmënd e emri për keq. Do të që fillohet mësosha dhe sigur më motivoni, do thënë, kur më shanin, më karikonin më shumë. Ndo njerë në një deshje jashtë që luanim dhe asë mere njeri me mua, do më thënë, sigur më vini në gjumë pak. Pra nuk në rëzizni, se kisha një pyetje, ideja nga këto mesaje që mund merje, se gjithë mund të i fozët kundërshtar janë ata që... Po, tani, ka pasur histori të lezeshme me tifozët kundërshtar, po gjithësi, dhe thënë, unë tani që kam lënë futbolin dhe përshumë shkoj përshumë në Berat, në Shkodër, në Lushin, në dhe i këti, konstatoj me kënajsi, dhe më thënë që kam lënë diçka, kjo është ideja, dhe më takojnë me dashamirësi, dhe thënë, edhepse nuk është se kam qenë pjesë. Edhepse ndo njërë nga ato mund tishtë nga këta që kanë quar mesajë. E mirë kuptoj, e mirë kuptoj. Më dhomë pas taj redi, ti fillove si opinionist. Nuk di, këtë e kishë menduar para prakisht, erdi një ftesë rastësore. Rastësisht. Ma di, unë kam filluar në fillimisht në TVSH, në TVSH, ftesë në parë më ka bërë Tit Beci, si ka qenë atërë në atë kohë. Po, unë që dite, sepse unë akuma se kësha lënë futbolin, isha duke lënë. Dhe pasaj, më mora ftesën për në Top Channel, ishe një, ata ma bënë ftesë, po themi, po ishe një testim. Në të më shikoni se si. Dhe pasaj filloj një rrugtim i gjatë dhe i rëndësishën, po themi, me një emision sportivi që bëhet gjdo të në atë televizion, që ka pasur një pjesë rëndësishme në rrugtimin tim. Po pra, po përgjithsisht duke një portreti qetë, të kryoni atë përshtypjen që nuk reagon redi, por a ka pas një moment që ti ke dashur realisht të thyesh tavolinën me mendje, kuptohet? Ka një gjë që e kam menduar shpesh në këto kohë të fundit. Mënyrë e sësi, do të thënë, unë kam 15 vjetë që punoj, do në që jam televizion, që jam prezent, nuk do të kjo e asë punë, në fakt, me thënë drejten, edhepse unë e kam profesion në kuptimin, e kam këtyrë në profesion të ashme. Një gjithë që të mbanë gjatë në televizion është koherenca dhe vërtëtsia. Pra, në që se juve për shumë, apo publikut, ujtë duken që jam i qetë, që nga vërtet i qetë. Do thënë sepse unë nuk e njo vetën për shumë tjetë, nuk mund ta, po themi, t'ja përsh një imazh të binjesh të publikut. Publiku është gjithmonë më inteligent se shdo individ, publiku i gjërë. Ajo i perceptim që ka publiku për ty, ashtu jeti. Po, përgjësish, duke qënë se ta një e në ekran, shumë shpesh, prej ka shumë vitesh, kësi dhurë që jetën familjare të ambash të disi më të lërguar? Po, do më thënë, unë nuk është se, do në gjërët e mija, do thënë, unë nuk kam Facebook, kam Instagram, pak momente personale, pak me familje, pak me shëgjërinë. Mira, ato momente personale, ato pak sa ke, i ke shumë bukra. Jo, pak, nuk është se nuk shpenzoj kohë, sepse ata gjithonë që nuk shpenzoj kohë gënjejnë, do më thënë, do thënë, jam informuar deri diku, do thënë, një gjusë morësh në ditë, shikoj se qëfar bëhet, qëfar nuk bëhet. Fëmive, telefonat këto, rritët sociale i kanë? Rritët sociale jo, më duke se vajza ka Instagram, por nuk është shumë. Po me sportin? Nuk është. Dhe jo, sport unë fëmive i bëj, do të neve i mundohem me difuzim sport. Unë nuk jam, po themi, nuk jam manjak i të bërit me patjetë të sportisë të fëmive, të asë një prej tyre, edhe vajzët dhe djeve, por ama që ta të merën me sport, në mënyrë amatoriale, në mënyrë profesionale, si të duan ata, kjo është detyrim shumë i madhë. Por që nuk i kenë nëzitur që ata të merë në rrugë në mënyrë profesionale? Jo, unë e ka propozuar. Ne i qojmë të dy djemë në futbol.
i kemi futur futbol. Nuk dorin ca ko, me zor nuk i futur, i quam tenis. Kanë shkuar në not, po basketbol, kam për një kosh basketbol në shpi, kam ping-pong. Pra, sport do bëjmë pa tjetër, po që ti them që ti do bësh futbol në pa tjetër, këtë se marrë të guxim. E përjeton pak të, se ndoshta do të shikosh veten jo, si pasues të... Nuk e kam fare me rak. Për mua e rëndësishme është që ata të ndihen mirë dhe të realizohen. Realizimi është, unë nuk është se kisha njerëz sportistë në familjen time. Mm-hmm. Pra, që taksirati kanë ata, se baba i ty ishë futbolistë, të bëhen tani me pa tjetër. Ata të ndjekin atë vokacion e tyre të brëndshëm. Neve kemi detyrim të ja propozojmë. Ne kemi detyrim, sepse si që, sepse, është, mom, e di që më vjen në keq, që sporti promovohet shumë pak. Po vlerat e sportit, sidomos në këtë kohë që kaluam pandemitë e tjera, është një imunitet i shtuar. Në shëndet, është balancë, ja ka shumë gjëra pozitive. Ky është djali i Ilioti i vogël. Ilioti i vogël. Është i vogël që tani është sa vjeç më thënë? Tani është 10, mbushi 10 para pak ditësh. Sporti ka vlerat e veta, sigurisht, por në kushtet ka shumë të mëdha. Në kushtet kur të tre fëmijët kanë preferenca të ndryshme, për shembull vajza çfarë lloj lojërash preferon? Po ajo tenis luante, edhe luan. Luan tenis, ka që voleybolin. Provuam me tavolinë ping-pong, kam tavolinë ping-pong, e mësoj shumë shpejt, për 3 javë, domethënë, pra është tip sportiv, është tip që i merr gjë, sepse ka dhe një gjë që, o je tip sportiv apo nuk je. Patjetër që me ushtrim, me praktik, domethënë i merr gjërat, po kur i merr shumë shpejt dhe natyrshëm është shumë më mirë. Pra janë, të tre janë tipa që mund të merren me sport, por dyshoj që dikush nga ata mund të bëhet profesionist sportin, në çdo lloj sporti, domethënë, nuk më duket që e kanë atë pasionin, no? Se prirem pasaj, unë nuk e them dot. Ti duke qenë se je sportist, ke një rreth shoqëror, sigurisht pjesë më të madhe ndoshta nga sporti, pasaj diktuar dhe nga puna që ti tani bën, por kam dy shoqe të tua, të cilat luajnë edhe të ftojnë në një sfidë. Loje me to, e ndjekim dhe e komentojmë bashkë në studio. Pa tjetër. Ej, babi. Ej, babi. Përshëndesim nga një qërë. Në ndërkoj që qëna të tërbitën në futbol, në të tërbitën dhe përbërëmi gati që të trafim ty në ping-pong. Në përshëndesim dhe të duam shumë. Aj, atë Të sfidon edhe Vivian, është shumë e mirë në sport. Atëherë edhe Vivi, unë madje para edhe Parisi, para një dy ditësh bëra një lojë me Vivin. Në ping-pong, është kompetitive, nuk është se ta afro ku life, thënë. Edhe mezi e mundë, do të thonë jam marr shumë me ping-pong, kam luajtur shumë, ne luanim, kemi pasur shpirtin e nisave lagjes, domethënë unë me ata shokët e mi, do të thonë mund të luajmë edhe 4-5 orë në ditë. Po edhe Parisi, për 3 javë e mori shumë shpejt atë, do të thonë, dhe më pëlqen që janë tipa sportive, domethënë. Pra ju jeni një familje si sportive ku të pesë në lojra të ndryshme që zhvilloni, tani keni edhe një biznes të përbashkët me Vivin, që është për moshat e reja. Për moshat. Pra kemi një kompleks sportiv, domethënë, unë se quhet biznes, ne kemi aktivitet, domethënë, kjo është aktivitet, një kompleks sportiv që ne japim shërbime sportive për ndoshta akademi futbolli nga mosha, domethënë 5-4 gjysmë fillojnë deri në 19 vjeç. Do thonë restorant, pishin, për këto kampet verore, pra është një aktivitet që ka shumë punë. Di që aty stërviten edhe këto superiores, po janë disa skuadra që stërviten aty. Që është Kuksi, në mos gaboj? Kuksi, Partizani deri më parë një javë, derisa shkoi në kompleksin e tij Partizani, është Dinamo tani. Janë UJS-1 Kuksi Dinamo, është Turbina, është Luzi, janë disa ekipe tonë. Janë disa ekipe. Që stërviten përpara orareve tona, do. Ne kemi oraret 5 me 8 që janë ato tona dhe mbrapa pasaj që fushat bukohen me qira nga këta amatorët që duan të luajnë me fusha për pasat të ndryshme. Dhe gjithë kohës aty i shikon edhe këto të superiorëve lojtarët që luajnë. Çfarë shefte? Ndoshta të rinjtë është një fjalë shumë, po përgjithsisht e këta lojtarë, si të duken redi? Neve kemi rreth 300 fëmijë, do të thënë, të klubi jonë. Dhe për shumë vjetë neve quam 3 lojtarë, 3 lojtarë që me skuadrat superiore, me ekipet e rritur, 2 me Partizan dhe 1 me Kuksin. Dhe ishin të tre shumë talentuar. Madje në një moment, prandaj po thoshë pak që është gabim edhe një herë themi që ne kemi qenë më të mirë se ata, domethënë unë i thoshë këtyre bashkëpunëtorëve tanë, domethënë që në moshat ku luanim me moshat, domethënë ishin disa fëmijë në Tiranë që ishin më talentuar nga gjithë disa, domethënë unë isha një prej atyre. Dhe i them, "Ore, këta, për thosha për ta djemt, këta janë më të mirë se unë apo disa nga ata të mirë atëherë në moshën tonë."
ose kanë elemente më të mira, më thoshin ta si arrin ta thuash. Thoshin janë të talentuar vërtet. Por ne kemi një gjë që ka fëmijë të talentuar, ka, do të thonë, nuk është se nuk ka. Por na humbi rrugës shumë. Kemi shumë firë. Po pse? Për arsye të ndryshme, për arsye të ndryshme. Unë mendoj që çështja e mentaliteti. Çështja e mentaliteti që sado që të punosh, do të thonë, vjen një moment, do ne punojmë deri në moshën 18 që ata janë më moshë aty. Vjen një moment që bëhesh doktor i vetes, bëhesh menaxher i vetes, bëhesh do ka shumë rëndësishme. Do të them një shembull, do të thonë që të kuptoj këtë. Benzema për shembull te Real Madridit. Po. Që çfarë stafi ka Real Madridit? Staf pa fund, po themi, është fjala fund e shkencës në çdo gjë. Ati i mësoi Cristiano Ronaldo stil e jetës. Si të ushqej, si të sevite, si të jetonte, si të cilli, do të thotë, kishte një kontakt shumë të afërt, i mësoi shumë gjëra. Sot Benzema është bërë nga lojtarët më të mirë në botë. Ai i mirë është atëherë. Do po tani është bërë fenomen. Pra sepse i ka ndryshuar pikërisht të gjërat. Pra arriti një shok, po themi, një mik i aty, arriti ta kthente në këtë drejtim. Pra, por ne na mungojnë këta modelet apo po tani Cristiano Ronaldo nuk do e kemi neve në vend. Sado që neve mundohemi, është çike, është, do të thënë, forca mentale, ora, a njerëzit që arrin jetë janë ata që kanë forcë mentale. Ata që kanë personalitet dhe karakter të fortë, do ata nuk e servit dot. Do ajo është pak e lindur. Të gjitha të tjera mund të serviten. Teknikën e fillon që i vogël, forcën, qëndrueshmërinë, shpejtësinë, fleksibilitetin, shpejtësia pak jo shumë, po këto të gjithë elementet e tjera serviten. Do forca mentale, do forca karakterit janë gjëra që janë pak të lindura. Dhe këta që na humbi rrugës, ne janë pikërisht ata që nuk kanë këtë, do të thënë. Ti heqim një barë të madhe se thon sistemi jon, do të thotë digjen e bën etj, do të thënë. Është çik më shumë faj i vet atyre. Shohim në foto edhe disa nga fëmijët që mund të jenë e ardhmja e futbollit ton, pa çka se fatkeqësisht na largohen pastaj jashtë Shqipërisë. Por emra, dua 2-3 emra të futbollistëve shqiptar, të cilët ti i ke pasur më afër dhe ndoshta ata që i ke ndier pak më konkurrent më pas. Brezi që jam rritur unë ka qenë Indet Fortuzi, ka qenë Devi Muka, Eldo Markoçi, Vjeresi Sinani, ka qenë një brez futbolista lutur, pas e ka qenë lutarë që kanë pasur këtë Dinamo, Amata, Gjafa, Qori, Lika, në më thënë, unë nuk është se kishim një përballë dhe një konkurencë të tillë, do më thënë, ka qenë Duro që ka qenë brez me mua, do më thënë, ka qenë Haji, Altin Haji, që jam lojtarë vërtet shumë mirë, të cilët arritën të bëjnë dhe një karierë të mirë, do më thënë, djemë që vërtet kanë luajtur futboll të rëndësishëm. Por nuk është se ke një emër që të na i thuash. Dhe jo, si, është, për shembull, Fortuzi ishte lojtari më i talentuar këtyre 30 vjetëve të fundit. Pavarësisht që nuk arriti ta, do të thonë, ta materializonte siç duhet talentin e tij në një karrierë të madhe shumë, do të thonë. Ai karriera e tij në Shqipëri shumë e madhe, po me atë talent që kishte, ne mendojmë që ndriti mund të luante në klube të mëdha, po themi. Për shembull, nëse ishte një njerëz që ai luante këtë Tiranën, këtë Dinamo, nëse ishte një njerëz që mund të kisha rivalitet, për shembull, ishte Indriti, po Indriti kisha shok. Do ne ishim rritur bashkë, do të thonë. Sërse kishim, do të thonë, takoheshim, rrinim, u thon. Por me këta të rinj ti the kanë më tepër mundësi, por ata që janë duke na zgjuar, qoftë edhe prindrit, si të kanalizojnë ato aftësitë e tyre për futbollin. Që edhe prindrit kuptojnë se ndonjëherë të paktën kur janë edhe më të vegjël, ti shef aty nga afër që delirojnë pak prindrit. Thotë, "Ky është më i miri, kjo ju bën mirë fëmijëve që ti dëgjojnë nga prindrit, ky është më i miri, ky di futboll." Më të bukur me këtë ka ish trajneri im Faruk Sidini, trajner. Tani është në moshë pensioni, po themi. I vinte një prind, unë luaj atë, isha në ekip, isha futbollist. I vinte një prind të djo, djali im është i fort, i shpejt, teknik, i zgjuar, ta bën gola ndaj tij, kështu që tha, "Djo, tha, të keq ngjarje tha." Edhe mamaja ime tha, "Mendon për mua që jam i bukur," tha. Donte Faruk ishte nuk është se që i shëmtuar, do të thotë. Kështu që lëre ta shoh unë, tha. Dhe kjo është, po themi, ajo gjithë thelbi dhe esenca e gjithë sa gjë. Çdo prind, unë fakt nga njerë habitem se si e humbin. Unë nuk, do të thotë, me ata që nuk kanë lidhje me futbollin, që nuk janë ish futbollistë të tjerë etj. Edhe mund të eksplikoj, po janë ish futbollistë të cilët e humbin sensin e logjikës, perceptimit të fëmijëve të tyre ose vlerësimit të duhur. Ti mbyt emocioni si.
nuk di ta them, domethënë, nga njëra vën në dyshim, domethënë, do arë, i duam ne fëmijët tanë apo jo? Unë shikoj fëmijën tim, ai zgjidh luaj, ai sa do doja unë të dinte, do të dinte ai. Nuk di, ai di, domethënë. Tani të humbësh sens të thuash që ai është fenomen kur ai nuk është. Është një problem kjo, por mesazhi është ky që fëmijën duhet ta mbështesësh patjetër. Do po pa ndëhyr. Pa ta mbështesë sepse është presion edhe për atë. Fëmija është në proces rritje, është lodhje për fëmijën. Fëmijën prandaj flin gjumë shumë, prandaj han më tepër etj. Sepse janë pikërisht në këtë procesin e rritjes, jesh i lodhshëm. Tani ti futesh në këtë presion, domethënë që një të bëhet një kampion i arshëm, pastaj është të mëshme për të, domethënë. Kështu që kjo është mbështetje, po pa ndëhyr. Tani flasim pak për kampionatin shqiptar. Si e shikoni? Ti vazhdimisht je opinionet e tua, po s'kemi se si të lëm pak për të marrë edhe këto opinionet përgjithshme për kampionatin shqiptar sot. Tani, ky kampionat jon ndryshon vit pas viti, po themi, do të thonë, edhe pse nuk po ngrihet dot, po themi, nuk po dekolon dot, do të thonë, është në pista gjithkohon me shpejtësinë, do të thonë, por nuk po ngrihet dot siç duhet, sepse ai është një marsh tjetër, është një, do të thonë, duhet një impenjim tjetër, do të thonë, investim tjetër etj. Pra, janë shumë gjëra bashkë, nuk është vetëm faji aktorëve, atyre skuadrave që marrin pjesë etj. Por un kam arritur në një pikë të do të thonë, të jem pak i trishtuar me situatën, në kuptimin i trishtuar është fjalë rënd, pak i mërzitur, sepse shikoj shumë klube të rëndësishme ose shumë qytete të rëndësishme që nuk janë pjesë e futbollit elitar. Flamurtari nuk është Dinamo, po bie prap. Skënderbeu po bie. Berati nuk është, Lushnja nuk është, Elbasani nuk është, Kavaja nuk është, janë disa qytete të rëndësishme. Dhe mbas ka ardhur momenti, edhe pse ne kemi kampionat relativisht të mirë për aq popullsi sa kemi, ka momente të rimendohet pak edhe një të përfshijmë dhe gjithë qytetet e rëndësishme të jenë pjesë e këtij kampionati, sepse të arritë të pyetja juaj, janë disa lojtarë të rëndësishëm ose disa të ri që janë në pritje për të luajtur, të cilët nuk luajnë pikërisht sepse ka pak skuadra, janë 10 skuadra dhe janë disa qytete, atë për shembull ai është nga Vlora, do të thonë. Ai nuk luan skuadrat tjetër në kategorinë e dytë për shkak, një lojtar shumë i talentuar, po themi, po llafi që bie, se nuk është se kam një emër. Kështu që mbase ka momenti ta zgjerojmë pak superioren, në mënyrë që t'i japim mundësi këtyre të rinjve. Neve nuk e bëjmë këtë kampionat më të mirë se Gjermania, se Belgjika, se Austria, nuk do e kemi asnjëherë. Atëherë e tentuam, menduam se mund të shkonim atje, nuk e bëjmë dot. Atëherë mirë është ta zgjerojmë pak, që t'i japim pak më tepër mundësi këtyre të rinjve që folim deri tani që të luajnë. Më pëlqen se është shumë praktike dhe ndonjëherë edhe kur ne shpresojmë ose jemi pak më shumë se sa, siç e themi, që fluturojmë që pse jo, çfarë ka Gjermania më shumë se ne, çfarë ka Anglia, po ti je praktik dhe realist edhe madje edhe mendimin tënd të shpreh, të është pjesë e karakterit jot që të mos jesh kështu konformist. Unë mësoj nga kushdo, domethënë, dhe dëgjoj kudo. Do të thonë, jam dëgjus i mirë, nuk jam vetëm folës. Kur unë kam një mendim të caktuar, e para një jam shumë i qetë sepse nuk mbaj anë. Në kuptimin, nuk kam interesa, do të thonë, ato gjë që them, e them se vjen nga bindja e brëndshme. Dhe bindja e brëndshme, do të thonë, bindja e brëndshme vjen si pasoj e një formimi të caktuar dhe një observimi të gjatë. Pra nuk është se e them një gjë, se e nxorra nga xhepi dhe e thash. Mirë, pra e ardhmja e kushezinjve. Unë nuk mendoj që neve mund të arrinim të kishim një ekip kaq mirë siç e kemi tani. Pra e kundërta nga kampionati i vendit. Ne në këtë moment kemi lojtarë shumë të mirë, që Shqipëria si ka pasur një lojtar kaq të mirë siç kemi tani. Ne kemi dy portier shumë të mirë, kemi mbrojtës atë nivelit të Serisë A dhe portier luajnë në Serie A. Kemi do me fusha mbase nuk është se është aq e mirë siç kemi këtë, po themi mbrojtën dhe portën. Por në sulm për fatin tonë tani janë 3-4 lojtarë që po luajnë shumë mirë dhe kemi atë brojën atë djalin e ri, domethënë që është fenomen, domethënë është na pa Zoti me atë, e kupton? Pra, domethënë edhe ti si të gjithë shqiptarët që jemi bërë euforik mbas ti, ai ka talentin, çfarë shef te broja? Ai ka aftësi shumë të rrallë, shumë të çuditshme. Domethënë, unë mendoj që broja nuk është një lojtar i mirë vetëm për neve, është një nga lojtarët më të mirë në moshën e tij qarkullim në Europë dhe në botë. Po ka aftësi të rralla, janë disa lojtarë të cilët sa herë kapin topin, janë pak lojtarë në botë, po themi që sa herë kapin topin bën gjëra të rëndësishme. Edhe një pas, për shembull, është De Bruyne, është një lojtar që edhe kur e kap topin në një pjesë në një zonë të parancishme të fushës, arrin të bëjë gjëra të rëndësishme. Do të thonë e kanë dhuntije, do të thonë, ata e shohin 360 gradë. Është njësoj sikur luajnë me një dron nga sipër, më kupton? Pra bën gjëra shumë të rëndësishme.
Dhe Broja është një lojtar që kur e kap topin atëherë në 30 metra të fundit, ai patjetër bën diçka. Jo gjithmonë, ose patjetër, edhe mosha, edhe situata e tjera. Por është vërtet shumë e rëndësishme. Mua më entuziazmon shumë kur e shikoj. Se duket ndonjëherë kjo teza, për shembull Ronaldo i përmbys të gjitha talentet e gjëra, po jo puna, stërvitja, mënyrë konsekuente, do jetë gjithmonë ajo që do qëndrojë në fund. Edhe duket sikur Ronaldo bën përjashtim në këtë aspekt. Jo, ka një gjë që unë mendoj që kjo është teza e gabuar. Ronaldo është një maniak i punës dhe i marrjes me veten, i shërbimit ndaj vetes, i do të thënë i kurimit të vetes tij. Po është një talent shumë i madh. Ronaldo kur ka filluar futbollin ishte jongler, domethënë ishte treblues, kishte parametra fantastik, por ama puna që ai ka bërë, me veten, do thonë është manjak në ushqim, në mënyrën si fletë, në dhomë, mungesë oksigjeni, do thonë bën gjëra të çuditshme. Po si të duken? Së çuditshme pra. Mua pëlqen shumë. Mua pëlqen shumë mënyra se si ai trajton veten. Sepse Ronaldo, Messi, këta janë lojtarë të mëdhenj, ne vetë shikojmë tani dhe themi mbase s'ka pasur më të mëdhenj se këta. Këta janë të mëdhenj pikërisht se arritën të luajnë mbi 10 vjet në nivele të larta. Nuk ka pasur asnjëherë në historinë e futbollit lojtarë që luajnë kaq gjatë në nivele të larta. 2-3 vjet, 4 vjet, kaq ka qenë. Ajo periudha e rëndësishme, po themi. Ronaldo fenomeni, Ronaldinho, Maradona. Pa. Dhe ky është shembulli për të rinj tan. Për të rinj tan, për të gjithë botën, më. Prandaj ata janë shembuj. Ronaldo e ka shumë të shfaqur të gjë, sepse të gjithë mendojnë që Ronaldo punon kurse Messi nuk punon fare. Do themi një rast për Messi. Messi ishte në pushime me familjen, me pushime, dy ditë bën dhe servitje. Në periudhë pushimesh. Pra, para ditë bënte në rër, po themi, qëndrueshmëri, forcë funksionale, mbas ditë bënte palestër. Po thonë, mos kujtojnë se është rastësisht ai. Jo, të ashtu për ushtrime dhe stërvitje bën edhe Redi, edhe pse e ka lënë futbollin, çdo ditë stërvitesh? Po patjetër, po unë stërvitem, çdo ditë bëj sport, po domethënë unë s'kam pasur talent natyrë dhe bota nuk është mezi priste të luaja unë. Kurse neve mezi presim që këta të, domethënë unë mendoj që ata që duan futbollin do trishtohen kur Messi dhe Ronaldo mos luajnë më. Po se janë shumë breza, ti kë kishe si futbollist të preferuar nga këta dy? Mua të dy më pëlqejnë shumë, por Messi është pak më, po themi, pak më special në mënyrën e interpretimit të futbollit, po të dy janë shumë mirë. Tani, fëmijët nuk do insistor që ti bësh futbollist profesionist. Ndoshta kanë fatin, nuk i dihet asnjëherë. Por do jetoni në Shqipëri, do ikni në Francë, ta ndajmë pak të... Nuk e bëj as për patriotizëm, as për, po themi, për patriotizëm shterb dhe të shtirë. Por mendoj që jo më kot janë, do të thënë, njerëzit lindin në një vend, po themi kanë një histori caktuar, kanë një trashëgimi caktuar, kanë një ADN caktuar, do të thënë. Po mendoj që madje më duket çudi dhe më duket nganjëherë bura caklik për ata që hikin, do të thënë. E kuptoj njerëz që nuk kanë mundësi, po themi, punësimi për nevoja bazike. Do të po të ikësh për nga një te një në 1.1, 1.2, po themi për ta marrë kështu, do të thënë ta thjeshtoj në shifra, ti ikësh për gjëra të tilla nga vendi jot, vendi jot është vendi jot. Mirë, studimet do t'i bëjnë jashtë, po mjek se ADN-ja sapo e përmendet, dikush do bëhet mjek, nuk i dihet, dikush ndoshta si vivi. Basë, do ata pjesa financiare. Ata kanë një shembull shumë të rëndësishëm në familje, do të thënë. Shembull kanë shumë të rëndësishëm, do të thënë. Shumë mirë do ishte, do të thënë. Mua më pëlqen shumë ajo pjesa, do që dikush nga ata, do thënë, pra është një profesion shumë fisnik, shumë i nderuar, do shumë i nevojshëm, do shumë në shërbim, do thënë, sepse nuk po them se edhe një sportist jep kënaqësi, një sportist i mirë, po them jep kënaqësi njerëzve, do ka një shërbim tjetër. Por do thënë, unë nga që jam vetë sportist dhe më duket pak më tërheqëse pjesa e që ata të bëhen, për shkak mjek të mirë apo inxhinier të mirë apo arkitekt të mirë, do kisha shumë qejf. Dhe mbi të gjitha të jenë të shëndetshëm. Faleminderit. Faleminderit shumë Redi që ishe në studio. Shumë suksese në punën tuaj. Të dashur miq, është momenti si gjithmonë i tingujve të bukur të Lambertit. Bashkë miru pafshim.